gjitha zhvillimet në këtë zonë. Mirëmbrëma, qëndrisa fillimisht në këtë moment që po flasim, a është fikur zjarri tërësisht? Në fakt, tri ditët e para të kësaj jave ishin më të vështira për Shqipërinë, sidomos për Shëngjinin, i cili vend këtë që përballë me zjarre të mëdha, sidomos dje, kur zjarri arriti kulmin e si për pasoj shumë shtëpi e dëmet e tjera materiale u bën këtu në Shëngjin. Një dëm materiale bërë edhe zjarri i fundit, në fakt që u lokalizua pak minuta më parë këtu në Shëngjin, në pjesën bregdetare, zjarri ka arriti të lokalizohet me gjithë ato tyme ende po del, por për shkak të vatrave të reja që po shpërthejnë her pas here, ekipet e zjarfiksve janë nisur për të intervenuar në një vend tjetër që para pak minuta është vetë se u therën. Po përveç zjarfiksve në teren kemi parë këtu në Shëngjin edhe ekipet policore të cilet po e hetojnë se në fakt nga po vinë këto zjare, është diçka e qëllimshme apo po ndodhë vetëm për shkak të natyrës, derisa në teren kemi parë rrugëve të Shëngjinit edhe njësitët ushtarake, ato po kujdesëm për qytetarët, për t'i evakuuar, po ashtu edhe për të shuar në zjarët vatrat e reja që po dalin. Njësitët ushtarake përveç në tokë kanë reaguar edhe nga qiele, ata kanë me dy aeroplanë në fakt kanë shuar vatrat e në pjesën malore ku për zjarfiksit ka qenë pa mundur të intervenohet, por përveç njësiteve vendore, Shqipërisë në ndihmë ka ardhur edhe Italia, pasi nga atje ka dërguar disa aeroplanë për të ndalur zjarrin që ka kapluar Shëngjinin. E ky zjarr padyshim që ka pasur ndikim të turistët, po ashtu me shumë ndikim ka qenë te banorët. Ne kemi komunikuar me ata po thuaj se gjatë tërë ditës që kemi qëndruar këtu në Shëngjin, ata thonë që janë shumë të friksuar pasi nuk kanë përjetuar asnjëherë më parë zjarre kaq të mëdha në vendet e tyre të banimit, derisa thonë që po bëjnë përpjekje, bile nuk po as gjumin gjum nuk po mund ta bëjnë natën, pasi dëshirojnë që të ruajnë pronat e tyre nga zjarret të mëdha që po shpërthejnë në Shëngjin këto 3 ditë sidomos. Me njërin prej tyre që kemi biseduar ne, e të cilët ju ka djegur krejt shtëpia, na ka thënë që krejt mundi i tij 25 vjeçar i punës që ka bërë jashtë Shqipërisë i është shkatruar për 25 sekonda kur zjarri që shpërtheu këtu në Shëngjin ka plojë edhe shtëpinë e tij. Derisa për jetime të ngjashme kemi marrë nga shumë qytetarë këtu në Shëngjin, të cilët po ashtu ankohen edhe për mungesë të ujit, po ashtu edhe të energjisë elektrike për shkak të gjendjes së jashtëzakonshme të krijuar këtu në Shëngjin për shkak të zjarreve të mëdha. Kemi biseduar edhe me kryebashkiakun i cili ka thënë që vatrat e reja ka rrezik të përhapen, megjithatë gjendja aktualisht është nën kontroll. Kaç mund të themi tash për tash nga Shëngjini, nga Bashkia e Lezhës, këtu ku kemi qëndruar gjatë tërë ditës si ekip bashkë me kamermanin Agon Bejtullahu. Kemi përcjell nga afër krejt shqetësimet e banorëve dhe po ashtu gjendjen në teren sa i përket zjarreve që e kapluan këtë vend bregdetar nga e hëna. Faleminderit shumë qendresa për këtë linjë të drejtë për drejtë nga këto zona nga vatrat e zjarreve, në ndërkohë që në hall me zjarret janë